Ka qenë e koordinu me komunikimi, që është në regullë strategia komunikimi ty në mirë, po këta për promovojnë edhe punësim që s'ka ndodhë, dhe me thonë truste për dëman të në zotin Kurti, që thotë kemi shtu ka që mira vendë, ndër ka që në deklarim të tatimit, del me pak, e s'pëshkojnë me promovu, s'pëshkojnë me një investim tilë, dhe më thonë, natyresh që shkojnë edhe është të drejtë ty një legjitime, është një projekt të rëndësishëm, mirë po standardi është të dyfesh, dhe më thonë që kë Albin Kurti, që kja vjo së smoni, kanë thonë që marveshja në shkojnë në Washington është të dëmshme, dhe më thonë që lidhët paka shumë qëto pika që për në shkojnë këtë marveshje. Edhe kësistoj me ndojtë që është të drejtë ty... Kësida marveshje të nëshme, kush ka thënë? Po dhe, vëtë vendosja për marveshje në Washington që është në shkru. Po s'ka lidhë kjo emisija me marveshje në Washington? Jo, bre s'ka lidhë me këtë marveshje, s'pë thamë që ka. Po pë thamë në kuptimin që kur kanë shku tjerë dhe kanë bo një marveshje që t'ka orë një njohje, e përashien projekte tjera dhe me thonë është konë shumë e dëmshme. Jetë aku me presidentin e shtetit. Në shkru marrë nga prezidentit të asit. Për dishka është emësisia, jam të full për marveshës që lidhen me SBA-n. Dhe më thëmë kuptimin ku SBA-ja është në kryet të afemit një qështje. Në vëdi që e marveshë ka qenë tjetër sanë, mirë po kjo marveshë është SBA. Edhe ideja është që kur nuk janë vetë është keqë, kur janë vetë është mirë. është në regullë, dhe më thëmë është projekt shumë serios. Tash, pse kanë shku është të drejtë tyne legjitime. Të shohem nëse në takime tjera qëfar nivelli do tjetë. Mirë po, e kam theksu disa herë që edhe Kurti edhe Osmani, ata mund të shkojnë kur dojnë shpitë bardë, me gjithë atë duhet i përfundojnë disa detyra që nuk po i përfundojnë. Dhe më thënë, kjo është ajo pëse kemi diskutu këto 10 emisione. Pra ata mund të shkojnë kur dojnë, momentin që shprejnë vullnet që prioritet është marveshja për një dojnë. Hëtër? A, gjithësi unë mendojnë.